Përplasje mes policisë dhe qindra protestuesve janë shënuar këtë të shtunë në qytetin e Stuttgartit në Gjermani. Demonstrues të majtë kanë tentuar të pengojnë njerëzit që do të merrnin pjesë në një konferencë të partisë ekstremit të djathtë Alternativa për Gjermani. Gjatë konferencës, kjo parti kishte paralajmëruar se do të riafirmonte qëndrimin e hapur kundër islamit. Forcat e policisë përdorën edhe spraj kundër protestuesve. Disa persona u arrestuan. Por pavarësisht këtyre përplasjeve, konferenca nisi punimet sipas parashikimit. Alternativa për Gjermaninë siguroi një rezultat të mirë në zgjedhjet për parlamentet e tre landeve në Gjermani muajin e shkuar dhe ka kundërshtuar ashpër vendimin e kancelares Angela Merkel për të pranuar 1 milion emigrant në vitin 2015. Kjo forcë synon të ndalojë mbajtjen e burkës dhe minaret në vend.